Hajde lul. Ec aty. E, Rame, ke fillu të u marrë me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o Rame. Rame, O Hysen, dy lidhe me hip hop si ki. Hysen Gjurën. Rame, këtu jam këtu, njësia 4. O lul, po shyqyr mër lul e nxore një se pyt mileti a ke njeri, a je veç ti. Koalicioni Euroatlantik, Rame, kandidat për deputet. Ke njësia 4. Hysenit i kam njoft babën, burrë zotni, nëse nuk e ngatroj unë. Ishalla i kanë gjatë tjetër. Tjetër ke apo Hysenin laj thaj. E dëgjoj pak, dëgjoj mirë se tani që të ngjalla nuk ta kam ngjen të dëgjoj për ditë që i bi fyllit po me i brim. Ej, Kush s'ka ndodh qa ka me ndodh. Kush s'ka ik qa kan me ik. Kush s'kom bo qa kam me bo. Pa probleme këto që tash kanë zo. E një gjove, a? Po që punë ke me shokët e mi, më Rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. Po dëgjoj pra dëgjoj. Dëgjoj dhe ndro regjistër se ke flejt gjatë, duhet me t'i kujtu ca gjona. Pa probleme këto që tash kanë zo. Mos e le për nesër. Ti je veç një tingu, unë jam orkestër. Nishim zogj pula, kundër një luani. 100 zogj pulash kundër një luani. More vesh ajo. Ik tani artist, ik e mos ma qaj hallin mu, po shif merru me bufin se po t'i kullufit demokratët. Edhe jo këtu bosi i fort dhe ani rris quk. Hajde lul. Ec aty.